Miratër Pala me 27 qershor të vitit 2012 e ka pranuar akt vendimin që t'i pezulloj punimet me njëherë në këtë zonë, për shkak se është i kaluar shumë fish leja. Ky ka pas leje për mi ndërtu dy shtëpi me etazhitet B+B+1, që do të thotë bodrumi, një kat për dhes, si dhe një kat mbi të. Me shnuk e ka respektuar këtë akt vendim, ka ardhë vendimi tjetër me 12.7 vitit 2012 për rënim të me njëhershëm. Pasi Pala nuk e ka zbatuar as këtë vendim, në 18.7.2012, inspektoriati i komunës ka bërë ekzekutimin e vendimit, me që rast është rënuar objekti. Qa ka ndodhë tash, me datën 20 janartë vitit 2014, inspektoriati ka dalë në teren edhe ka konstatu se Pala ka fillu të ndërtoj sërish në të njëjtën formë duke të i kaluar lejen në këtë zonë, dhe e kemi proces verbalin e 21 janarit vitit 2014 të nënshkruar edhe nga Pala, edhe nga inspektorët. Proces verbal ky që urdhëron Palën që menjëherë të ndërprej punimet dhe ta kthej hapësirën në gjendjen e mbarshme. Me që kjo nuk ka ndodhur, ne jemi sot këtu që t'i kryjm obligimet tona konformisht.